skin, Albano, non skin. Ok, Albano. Jo, je, jemi duke ndërtuar një super spektakël brenda shfaqjes, dakord? Edhe na duhen karikët e publikut ku do ulet publiku, kështu që ndërtojmë. Edhe gjetë çunin në punëtorë, bravo, bravo, bravo. Ma ngjeset mua. Sa njerëz ashtu? Apo sa të kemi? Okej. Okay. Kaç? Kaç? Letrin e sa në këmë, se bukur është. Po ku janë njerëzit do të ulin? Albano, ti e zoti i emisionit. O njerëz, hajde, hajde. Jul, Disjan, Egi, Ina, Erblin dhe Cubi jeni një publik me pagesë. E keni për herë të parë që vini në një emision televiziv. Et shpejt, shpejt se filloi emisioni, shpejt, shpejt, shpejt. Shpejt, hajde. Et dëgjoj, jeni publik me pagesë dhe presë të silleni si till se do merrni plot 3000 lekë. Patjetër. Kërkoj përgjegjësi dhe responsabilitet. Morët vesh apo jo? Ulin aty? Patjetër. Çakim, çak duhet marrim punë me vete. Po ti je shumë. O, zotri, ku shkoni ma, hajde një këtu, o! Apo jam unë brënda, haroba. Nejse. E, quni, këmët, qori, qori, këmët, andi, hiqi këmët, shpejt, hajde tu, hiqi këmët, hajde. Mosu për ty, ti qo, alo, qo, këmën, qo, qiko, ti goce, hajde këtu, ti se njam bukur, i gati ti. Jo, për jam e burje. O, hajde, s'ka gjelje burje. Jo, jam me grunë, o, la. Qo, prit, prit, rime mua këtu, disat filloj aty. Hajde, qo, ulu ati, hajde, më pukë mua ati, shpejt, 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 bravo, shumë e mirë, ulu këtu, bravo. Prit pak qo dhe një, qo, qo, rotullo. O, blastjar. Ti ajde ulu këtu, ti, këtu, ti, ti, në fund, në fund, në fund, në fund. Lini, jo, jo, goca, kur sa aty, goca, këtu, goca, këtu. Hajde këtu, ulu, ulu këtu dhe këm dhe këti. Ulu këtu, ulu këtu, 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 këtu. Fajt, zotria, këtu, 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 këtu. Hajde, ulu këtu. Jo, jo, qyqa. Kash, kash, ik ulu të ashi, ha? Ha, bravo, shumë mirë. Ti e shumë i shëmtuar, kalon në fund, prap. Ti dhe në fund, qik, qik numërin di mua, ha? Ese ta japun, se kam grua. A, e ke grua mirë, shumë mirë. Dija shi, për edhe grua në fund, pa shumë ditë. A do numërin e grua. E mirë mbajnë, po e dua. A ka ti eroturi do, ta fillem emisionin, apo se i kemi shumë zitim? Tani po. Ha? Tani po. O zonjë, jo kalla maj, qa, mos t'idhin fëmita shumë. Jo, jo, zhburi, zhburi. A, po që ka i prapambetur, mirë, okej, vazhdo. O zemër, e shiko, ku të sola, e dhe tua pasaj që s'të nëzirë. Do dalim televizor. Edhe e, do marim plot 6.000 lek për ti, për ju. 3.000 dhe 3.000, 6.000 lek, po në qofë se nuk vini tani, nuk i merë një këshu, hajde, ulu shpet, që. Shpet, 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 ziton, ziton, ziton. Tani dëgjoni mua këtu, dëgjoni mua këtu. Tri ora ti, të kjesë. Ulu aty të ashtë i ej. Ore, që në pësirë. Qovë, qikti, qovë, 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 aty ulu, ku ishe? Ashtë shumë i qovë të pati zonë? Jo, mos e li afer asaj. Nuk e, nuk e li afer, hajde këtu. Ku të vjen? Ej, ej. Që ke shumë e mirë, ashtu, dëgjoni tani. Do vi prezentusi dhe pas të na i publicit. A s'ka fillu akonë, jo me do vi prezantusi dhe pas të najt publicitet nuk flet njeri, nuk qohet njeri, nuk lëviz njeri, nuk ka kohet njeri, mordesh. Do thot ajt publicitet dhe pas të najt publicitet as gëk, as mëk. Qa, ullu ati, qa bëbën, qa bëbën. Në foto më bëbën. Po qa foto më, ti ullu ati, do ej, në falj. Do sile një mirë, i do meni 3.000 lek. Kisha një kërkes. A mund shkoj pak në toalet lutem? Jo, në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Se filloj me njëri tash i vjen prezantuesi, o çuni. O çuni. Po i lutem shumë brata si u thash tash. A do i doni ato 3000 lekë? Po, ka shumë se lypin vendin tuaj. Urdhëro. Më fal. Un kisha kështu i tas me turli, mund ta ha? Jo, nuk ka nevojë se do japim ne buk më vonë. Do japim ne buk lekë tash mas me tas me turli në emision televiziv. Do kemi gjona më madh. Publik çata. Ja, do bëj një investim me ato 3000 lekë. Po, po. Na hajni kushtet shpesh sa par prezantuesin, ha? Hai, na të bëj çfarë ka. Hai, jam toalet. Jo, jo, nuk mund të shkosh në toalet. Hai, hopa kaç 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 mbaroj, kaç jeni për zot, kaç jeni ngrit, jeni ngrit. Jam ngrit jeni për zot. Na le ta ta paketoj. Gati, hë, pastaj ai publicitet mos lëviz njëri, se vjen prezantuesi tash direkt. Gati, forca dhe kujdese se 3000 lek, oh, 3000 lek. Ta po shtypin se do të bëj këtu. Më vjen të ngjem atë zonë ti. Lej atë. E pa sonë. Ka për shut më nga nga nga. Jo, ai jeta. Ka për shut. Ka për shut. Shumë të mirë. Më shmbushur fshik za. Pa që dhe. Nuk po di si dja për. Po kjo do. Po hanë në këtu më shme për në nga nga. Unë jam shtiket zotit. Unë jam shtiket zotit më të tri. Hiqe. Iqe, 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 se vjen prezantuesi tani. Iqe, ore, iqe! Albano, je një prezantues që s'do donte ta merrte asnjë emision. Publiku, mezi prisni fjalën publicitet që të shpëtoni nga ky mall. Pa. Erdi.
Mbrëma. Mbrëma. Atere, mirë mbrëma. Dhe... Falni, çfarë dreshin po bëni? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Dhe... Mirë mbrëma. Dhe... Mirë se keni ardhur në... Në moj, do marrë një rrugë. Moj. Jo të marrësh rrugën ti, po kam unë tekst. Fal, fal. Prandaj nga qeni, dhjo të japin 3.000 lek, po të qitë mënë që ju japin 3.500. Kështon? Dhe, si shpo thoja, pra, si fillim, nëziri, nëziri para, nëziri, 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 nëziri para, nëziri, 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 nëziri para, nëziri, nëziri, pra, gjuna, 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 pra, si fillim, dua të them, që, një zez mua më pëlqen. Që me shokët unë të ndez dhe pastaj këngës unë t'ja them. E, marina! Pra, hëtë s'këllat të prefë, mu në bëjtë. Po, po, është e vërtet, do të prefë i hëtë s'këllat dukesh. Nuk e këti gjatë. Pas sa të duash... Falë. Po falë. Kam nevojë shkojnë toalet se në kom delë këtu. Në qofë se... Në qofë se dëgjoj, në qofë se dëgjoj prap një tingull, në qofë se dëgjoj prap një tingull prej te, do të detyroj ta pish, të premtoj. Publik, vetëm le ta bëj. Mezi prisni të shkoni në tualet, ndaj mezi prisni fjalën publicitet. Nëse Albano thot publicitet, shpëtuat, duhet shkoni në tualet. Pra, publik, publik, publik. Po pa e thëm të plot fjalën publicitet, ju s'lëvizni që aty, sepse merrni 3.000 lekë. Që të mesh me 3.000 lekë, të shi si shpërdorojnë. Êshtë terribël. Mesh me. Pra, po flisja për pëmirin e Piro Çakos. I cili ka pasur publik që... Që ka dashur gjithmonë. Edhe, mirë, okej, publiku që ka qenë në koncert, e ka dashur gjithmonë, por... Puna është që Piro nuk do pula. Pra? Mirë, qiko, edhe mund të ambasë e thonë 3.000 lekë, nuk anë në gjë. Kërë o pak? Atere, pra si që po thoja,
A ka mundësi, ju lutem, themi për ballë kamerave? Po. Mos të vizni, vazhdon emisionin ndërkohë. Sa shkoj në tualetun, po vazhdon. Atë mbyllë gojën. Dhe emisioni pra si po i thoja. Plako, si më fry barku? Ik, ik. O, çale ke uli liri aty. Theu në vend. Dhe të gjohë mua se i thonë 3.000 lek, kash. O, ti, o, o. Ndalo aty. E glejnë. E glejnë rria aty se të bëra synet. Se unë bëmë. Pra, ti, o, te pelena me kuror, hajde, hajde. 2.000 lek do t'japë, more vesh? Më falj. 2.000 lek do marrësh. Jo. 2.000 lek do marrësh. Dhe më falni se bra pak isha në tualet. Dhe si shpo thoja pra publiku, publiku, publiku. Publiku e ka dashur gjithmon pu sim e lazi që ka në bache. Okej, okay. Publicitet. Okej, okay. Jati! Marë publiciteti! Ka tishtë publiciteti! Ka tishtë po! Ky është publiku shqiptar dhe thonë që e kanë fajn prezentuset, por prezentuset nuk kanë kur faj. Ky është emisioni ime 732 milion, natë mirë.